Investimi i fondit shqiptar të zhvillimit për rikualifikimin urban të 55 pallateve në Shkodër është drejt përfundimit, teksa ka mbaruar 85% e volumit të punës. Inxhinieri Rudi Beci tregon mbi qëllimin që ka ky projekt. Janë përfshirë 55 pallate, ku 9 janë në sheshin Europa dhe 26 në bulevardin Zogu i Parë. Pallatet në sheshin Europa janë përfunduar totalisht dhe janë drejt përfundimit dhe tek bulevardi Zogu i Parë, ku ka pasur një ecuri rreth 85% të punimeve të kryera, ku ka si qëllim rritja e eficiencës energjisë me anë të termoizolimit me sistem kapot dhe ridizajnimi i fasadave. Afati i përfundimit është në muajin tetor, por firma ka si qëllim përfundimin e tyre përpara sezonit turistik. Pavarësisht afatit që është në fund tetorit 2024 përfundimit, kemi shumë shpresë që të kryejmë shumë më herët, që sezoni turistik dhe i verës të gjenë fasadat e rekonstruktuara. 55 pallate po vishen me sistem kapot termoizolim që do të ndikoj veçanes estetike edhe në kursim energjie, duke rritur gjithashtu edhe vlerën e pronës.